ka edhe polici burra të mirë, policë ndershëm, ka edhe policë të korruptuar, pa diskutim. Pra këtu është gjithë, ka siç kam mjeksi kudo. Por ama, kush është problemi? Problemi është dora e cila lëviz gjithë mekanizmin që ku duhet të godasi, kam gjiku, Aslani, ka Andrea apo Gedashi apo kudo, person që ngrej kry, siç është rasti i Ervin Salianit, i cili është më tamam. Po të rasti kjo, më tipik te kjo dora zoti Sula, është edhe Spaku që kontrollohet? Po ta them pra, ka segment, ka segmente, ka segment, më ka Spak, më ka segmente. Jan por të paktën 3-4 kohrat që kemi një informacion dhe që edhe unë e di, sepse, tani, Andrea, unë nuk jam nga to njërë që ka fshoj gjuhon, në që kuptim? Tu jetojmë, aq pak njërë zemi, të lidhur me gjithë fjetë në kuptimin kryshie, gjëra tjera, dhe dim gjëra tjera, kush është okay, unë e di që nuk e ka fshoj një gjuhon, po aman, këto ditë ka patur e një loj çudie kur ju kam parë tek rruga poshtë vagonit të zotit Berisha, do ta them, dhe janë çuditur për pjesëmarrjen tuaj. Jo, do ta them, unë, për pare se të shkoj atje, që kam vajtë më ramë, kam deklaruar publikisht, pika e ujit që derdi gotën ishte dënimi përfundimtar i Ervin Salianit. Po pse pak halle kam patur qytetarët që ju mund të shkuar edhe në për pare atje? Për halle qytetarëve, unë, kolegu Dojani dhe shumë kolegë tjerë, kemi reaguar në gjithë formë, në gjithë mënyrat. Por që mendoj unë i pari? Detyra pari një politikanë, të këshëshëm, në miku im, më zvjedhi. Mos vjedhë. Mos vjedhë qytetarët. Pa mane të mbaj qendrimet të tjera. Pa diskutim më parë, po filloj nga këtu një herë, se ti mund të thuash fjalë bukura në një kohë që i vjes, i zonon, i bën gjithçka qytetarëve. Por unë për vete kam vendosur mos i vjedh qytetarët, si edhe shumë kolegë të mi të tjerë. Kanë në ndryshojmë ne, po kam ka një njerëz jemi kudo, s'mund të pretendojon. Por ama gjëja të cilët unë thash, reagova dhe që kam po në studin tuaj për herë të parë në studin e A2-shit, kam deklaruar që reflektimi im është 100 gradë. Pse? Sepse unë shikoj tani, ne bëm, po themi, një debat demokratik, në të lutëm, për do të temi luftë brenda për demokratizimin e partijë demokratike, ne nuk mund të vazhdojmë tani që në shtator, mas 6 muaj, 8 muaj nuk janë zgjedhjet, dhe të vazhdojmë të grindemi njëri tjetrin, dhe unë kam vendosur që tani unë të ndaloj, po themi, luftën time politike brenda partijë demokratike, brenda opozitës, ato defektet të cilët ka, si është një shprehje e famshme italiane që të mbrenshmet do t'i dim dhe t'i lajmë shpinë tonë, dhe unë tani kam vendosur që të vazhdoj në këtë rrugë. Dhe po e them, do t'a mbyll gojen totalisht në kuptimin e mirë fjalës deri në zgjedhjen, në kuptimin që ne do të jemi gjithë bashkë, pa diskutim, nga i parë deri në fund, se nuk kemi kohë të humbim ba. Kjo është qëndrimi im. Ju, prezenca juaj në rrugën e ta shtyquajtur rrugicën e shpresës, ishte si sensibilizim për çështjen Berisha apo për çështjet e tjera? Pra ndani çështjen Berisha nga çështjet e tjera? Dgjoj. Unë nuk i ndaj çështjet, po edhe zotit Berisha, edhe zotit, se kam thënë pra unë pa shku ka rruga shpresës fare, edhe para 6 muajsh, edhe para 8 muajsh të qendrim ka pas. Kam dëshuar që të betejmë në kontarat, ju bashkoheni kësaj. Të lutem, po mos e kalo gjën aty tash ndërkombëtarat, mos e kalo ashtu se si janë aty gjërat. Unë kam thënë, e edhe mënyra se si u hoq imuniteti zoti Berisha, ishte në shkelë kushtetut 731 të kushtetutës dhe të kodit procedurës penale për caktimin mas sigurimit në një kohë që gjithë të tjerëve kishe një procedurë që kaloi për në komisionin heqjes e mandatet dhe imunitetet. Nuk u bë, lutem. Okay. Vazhdojmë. Akuza po them është një VKM kolegjale. Ta bëj krasimin. Po marrim dy figura të larta. Kryetarin e bashkisë dhe kryeministin sot zoti Rama. Zotri, për çfarë akuzohet Sali Berisha? Për një VKM. Për çfarë VKM? Nuk ka emër, jam marrë Balltezë apo babës së tij apo nënës së tij apo krushut të tij apo dajës së tij. VKM ka një emër, ka një term që është për të gjithë ishpronarët. Tani edhe un jam ishpronar, edhe tjerët dhe mund të përfitojmë nga VKM. E kuptoj. Lutem, ta vazhdoj justifikimin. Do të thotë shumë gjatë, nuk i bie gjatë në këtë studio dosë, kështu që nuk i bie gjatë. Tani, po VKM ja për instalatorët. A kemi persona individual, apo kemi grup të caktuar personat të cilë ka përfituar nga VKM-ja personale e kryeministës Zotit Rama, të tishtë e tim? Kjo është qasje. Tjetë gjë, VKM-ja ka një rrugë që niset, që unë për mua, po tjetë për mua, asë Zotit Rama, asë Zotit Berisha, përsa ko nuk i provohet anë subjektive, për të VKM nuk ka përgjegjësi penale. Pse s'kanë? Sepse VKM ka një rrugë që përshkruan. Do të fillojë nga iniciusi, ministria, drejtori juridike, gjithë fika. Okay, nëse provohet, do ta mbyll këtu. Nëse provohet që zoti Berisha apo zoti Rama apo kushdo kryeminist ka ushtruar presion, ka bërë veprime të forta nga ana objektive dhe nga ana subjektive në drejtim të personave caktuar, të cilët do të përmbushin detyrën dhe i kanë ndikuar tek ato, i kanë intimiduar, i kanë ushtruar presion,
Kjo është edhe gjë, po hetimi s'ka dera zgjerë këtë pjesë. Zoti Sulej, ju përmenda ndërkombëtarët sepse është Zoti Berisha ai që i akuzon ndërkombëtarët, është Zoti Berisha ai që thot për Altin Dumanin.